بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. لازنيت ندرون ديش فلاس رث بانديميس أبو رث سا إبيدمية كورونا أبو ياشتو شوائتر كوفيد 19 ذا سا إبركت كساي تششتي أبو كساي بانديمية نيرزيت يندون تري كاتيغوري فاتكت سيشت دو ين اكستريمي دم ثاني باراش ني كاتيغوري që ka kaluar në panik të madh dhe i ka marrë gjërat nga të zemrës shumë, dhe ekstremi tjetër është ekstremi i ka marrë disi me lehtësi çështjet që nuk ka virus, dhe kjo është lojë e jo muslimanëve, lojë e çarqeve të ndryshme etj. Ndërsa neve duhet të jemi mesatar në këtë çështje, si që jemi urdhruar edhe nga Allah s.w.t. që jemi umet mesatar, në çdo çështje mesatarizmi është i kërkuar. Nuk jam i prirur me besu në për teorit konspirative. Esenca është se virusi është prezent. Pilom një muslimanet vetë në për laboratore, në për e kanë hulumtuar këtë çështje dhe kanë thonë se është prezent virusi. Nuk përfutimi e kanë bërë me modifikime, kodione, ani, i knine për laboratore, nuk përfutimi atë. Neve po flasim se qëfar duhet të bëjmë tani. A është mirë që ti lëm gjitha shkacet? Jo. Allah ka ordnu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ordnu që mi marë shkacet. Shef Fauzani, hafidhahullahu ta'ala, i është zgjatur dorën në një aspekt, edhe nuk e ka zgjatur dorën Shef Fauzani. Sepse ka thonë përgjegjësit apo ata të cilët janë përgjegjës për këtë çështje, për çështjen e smundjes, ata na kanë thonë që kjo është përhapse. Kjo është përhapse. Atëherë nuk e ka zgjatur dorën, do thotë Shefa Uzani. Po ashtu Shekha Abadi, hafidhahullah, kur është pyetur se a e cenon të uekulin, a e cenon mbështetjen në Allahun Azza wa Xhel, vënja e maskës, ka thonë jo, këto janë prej shkaqeve që mbrojnë muslimanët dhe janë shkaqe të lejuara dhe nuk ka asnjë ndalesë. Edhe bornat edhe me shkut e mjeku janë prej shkaqeve, shërues është Allahu Azza wa Xhel. Se a shfrytëzojnë rastin, qarqet e ndryshme, shërbimet sekrete, armiqtë e një shtetit të caktuar, po është normale. Çdo trazir që ndodh me një vend, qarqet e ndryshme e shfrytëzojnë rastin. Edhe pandemin kanë me shfrytëzu rastin. Por se, ky shfrytëzim i rastit nga qarqet e ndryshme nuk e bën që kjo të mos jetë i rrezikshëm. Po është i rrezikshëm, njerëzit po vdesin. Alhamdulillah, në Kosovë që nuk ka shumë viktima, falë Allahu Azza wa Xhel, Allahu ka deshtë, ndoshta po ushqemi ma mirë, Allahu nuk na ngarkon jashtë mundësive tona, alhamdulillah, po shkaqet duhet mi marrë vllavoja. Shkaqet duhet mi marrë dhe nuk duhet me lonë me thonë që kjo nuk është asgjë, jo, asesi. Muslimani duhet mi marrë shkaqet, shëriatike të lejuara, dhe nuk ka asë një ndalis. Pas taj qështja, kjo është për ta futur 5G në treg, apo nuk e mohoj që edhe 5G-a dhe interneti dhe gjitha këto janë kancerogjene. Nuk e mohoj. Por se për një moment, po futët 5G-a dhe po më mbytën me mija, qindra mija njerës, dhe që spekop logika. Nuk me kap logika. Është kancerogjene, nuk jemi kundër atyre që thonë që nuk është. E rëndësishme është na si musliman çka duhet me bë. Kemi hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku përhapet një vend pandemia, një vend ku përhapet mortaja, në këtë rast është korona, s'duhet të futemi aty dhe nga ai vend nuk duhet të dalim. Nuk duhet të dhënë dorën ai person që është i infektuar, që tha këtë e në mjekësi profetike që në ka urdhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe normalisht duke mosu frikësuar,
kjo është ajo që desha të them, Allahu ju nderoft, subhanak Allahume, wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, Allahu ju nderoft.